Betohem, se kur dorës ka me mprek, ashtu si Zotim ka kriju e ashtu dhe jeta ka me majt. Betohem, na virgjinin të me të priachme. Tu është një medal malit një cvet pa një mashku në veti. Është e nalu me mi bo pun të burave. Është e fat burin atje. Ka kanë gru, është bo burnesh. Është e nalu me me prek pushkën. Gjuj! Pse nuk erdhim? Kanë shumë e dhimshme me të pa. Aske pa kur një burë. Është mirë një punë për i burë, si thonë? Tu në sajve në të kujtë për ku lavoro sfigato? Jo. Allora cosa cerchi, zio Mark? Cerca sul chiodi si asta sexy. Funcționa un pupeș, cred. Ti chiodi. Cerca sul cupa mai ver. Nu sta dește ce cupen, cupen vetem pe pii.